Prova kryesore do non simit gazment bardhit është automjeti me targë AJ53DM, e cila rezulton të jetë përdorur nga agjenci Gjigja, që është ende i pa ndaluar, Ermal Hoxha, Gentian Gjonaj dhe Olsi Rama. Tani, zoti Hoxha, së pari, a ka identifikuar prokuroria se kush ka patur në procesi këtë automjet? Si pas databazës, Ornella Bregu, që doli nga Akrat, databaza që doli nga Akrat, pastrojnë në konfirmova. Me dhe me gazbarën e konfirmova që doli nga Akrat, por është e pa qertë nëse e ka bler pas ngjarjes së Zibrakës, pra pronare rezulton në Ornella Bregu, një gazetare kjo, kujtohet mua. Këngëtare ka që fillimisht. Këngëtare ka kënduar, dhe pastaj moderatore të spektakle televizive, dhe tani është në Shqipëri ja. Gazetari më provoj, por i dite një numër në Spanjë, që nuk... Me bashkëshortin e vetë, familje vetë jeton në Spanjë. Po, në të Spanjë. Pra, kush dhe policia dhe autoritetet e ligjit, a janë interesuar, zoti Hoxha, ta din kush e ka këtë makinë, sepse të gjitha, në gjithë deklarimin e sotëm të gazbardit, gjithçka vërtitje rreth këtij mjeti. Atyre, po them vetëm fjali për denoncimin e sotëm, pasaj do diskutojmë, besoj prapë mbasi të flasin dhe kolegët, po duket sikur tek fashikulli voluminozi kësaj dosje, është dosje për shkak thash edhe të përfshirjes së autoriteteve gjermane që ka patur një bollëk informacioni, duket sikur Gazbardhi ka shfletuar dhe ka hequr një kontekst. Një fletë tak e ka edhe ka kapur. Tanë kjo është çështje që në atë kohë u hetua nga prokuroria për krime të rënda, spaku akoma nuk ishte në ide. Flasim për 2015. Dhe në prokurorin për krime të rënda këta e kanë hetuar të çështje, prokurori i sotëm i përgjithshëm i Republikës, Olsian Çela, po. Dhe prokurori tjetër, mos gaboj, është Ervin Kondili. Dy nga prokurorët më të mirë që krime të rënda në atë kohë, dhe sot janë, njëri është në SPA dhe tjetri është prokurori i përgjithshëm. Pra, po ta shikosh, më panë parë ne kemi përdorur kapacitetet më të mira që kishim të hetimit lidhje me këtë çështje. Është bashkëpunuar thash me palën gjermane. Është e vërtetë që në hetimi nuk ka qenë i lehtë, ka qenë i vështirë, sepse thash, nuk bëhet fjalë për një organizatë vetëm, aty ka qenë një kooperim. Por ata që i kishin dalë garant për gjithë të sipërmarrje, sigurisht ishin njerëz që kishin garantuar dhe kishin dhënë garanci që ata nuk do të prekeshin nga autoritetet tona. Në fakt, goditja, thash, erdhi nga autoritetet gjermane, mbase të tonë, mbase s'do e merrnin vesh, në thonjza. Dhe ata do e kishin vazhduar aktivitetin. Në rast se ajo degë grupit apo filiali i grupit në Gjermani nuk do kishte dalë më një herë në treg për të kërkuar blerës për 100 kg kokain, nuk do të kishte të hequr vëmendjen e autoriteteve gjermane. Por ne ndodhemi para faktit kryer që kjo histori në momentin që ka shpërthyer thash ka patur emra të tjerë të përfolur, të cilët jo se janë dhe sot. Por me sa duket kur është marr fashikulli të dosja, nuk janë marrë këta të tjerë. Marr ky. Kjo është për mua nuk se ka nuk përbën shumë rëndësi pa ty, po ta shpjetosh atë dosje, ke plot element që mund t'i kapësh edhe shumë të rëndësishme, po për sigurisht për lidhje me bota e politikës ka njerëz tjerë. Lidhje me politikën, por atë po flasim se po të ishte grup ordiner ata, nuk vinin kimistët nga Kolumbia. Pra, kishin futur kimistën në Kolumbia. Sigurisht. Pra, tani vite makina. Por ta deklaron që ka njerëz të rëndësishëm nga bota e politikës. Nga elementët e kësaj, ajo makina është një nga elementët. Një nga elementët. Kush e bëri atraktiv atë makinë? Fakti po, që regjistrohet, do të thonë ekzistonte me letra si po mirë, kjo vajza ka pasur që në fillim pronarja o yllit, shumë ngjarje të di në Shqipëri, tjetër kush e ka emrin, tjetër kush është përdorues i mjetit. Pra nuk është herë e parë që na ndodh kjo. Kjo ndodh shpesh. Kjo është tani. Ky gomar që kapet. Më fal. Si quhet? Kjo që kapet në lem. Se po e përmend disa herë. Kapet në lem. Pra, ai ishin. Pronarja e mjetit, u bë atraktive mjeti, sepse rezultate që ishte motra një ish ministre, dhe njëzit të bëndë, dhe është bashkëshorte e një zyrtarit lartë të policit shtetit, ose ish komandant të gardës Republikës. Jo, dhe e djaliti. E kjo e djaliti. Pra, kjo tërhoqi natë... Komandant gardës, ish komandant gardës, në kohën kur ka qenë Berisha president. Kjo tërhoqi vëmendje, sepse lidheshin, shikot si lidheshin element majtas dhe djathas, në fakt, to elementet ishin thjesht anësor. Do shta këto si janë të ishin anësor. Ta një vim të makina. Dhe të kajo që përmënd Zoti Bardhi. Zoti Bardhi i referohet të dhënave të sistemit TIMS. Në fakt,
Të gjithë këto që ka publikuar Zoti Bardhi sot, gjende në dosje, janë në dosje, janë hetuar. Dhe këtë dosje e ka parë dhe prokurori e ka parë dhe gjykata, dhe trupi gjykus. Dhe ajo ka kaluar shkallët e gjyqësorit, shkallë parë, shkallë dytë, ka qenë gjykata e krimeve të rënda. Me mira që ishim në ato. Qërë në qërë. Pra, këto janë brenda në dosje. Stopojmë pak këtu dhe futim... Një minutë vetëm. Po? Se nuk është zbardhë dhe është vequar nga dosje, se është vequar nga dosje a këj personajë, sepse thua që këtë makinë nuk e ka përdorë vetëm një persona, e ka përdorë disa persona. Të makinë, të një të makinë. Po, a mund të jetë një koincidencë që tre antarë që e kanë përdorë... Një minutë, ju dhe disa. Që e ka përdorë dhe orë si rama, të më të jetë një koincidencë që ta përdorë në katër. Ndërko, por muaj me ratë, janë disa makina që janë përdorë, mos është vetëm kjo, po kjo bë për ta këtë emri. Pa dhe makina tjera. Po ka makina tjera që janë përdorë, mu gjeti makinë këtë me paratë. Që shë, prejtë se ka gjera tjera, nuk ka qënë ka që thjesht historia. Po nga që i kanë kaluar 10 vjetë dhe këtu s'ka memorje dhe harrojnë njërzit. Tani, ajo që përbën element në atë ko, kjo laborator, disa mjetë e transporti dhe këta shtetas janë bajtë në rëzgjim nga skuadra operacionale. Janë fotografuar, janë gjurmuar. Në qofë sa ta thonë, është ullur Genci Xhixha, Ermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj, dhe një person 45 vjeç, që Gazbardhi thot nga verifikimi i datëlindjes, më rezulton që është Ulsi Rama. Operacionalia ka fotografuar, ka filmuar. Dhe del po që... Dhe ata kanë lënë provë aty. Pra kjo gjë, ose ata si kanë filmuar fare, ose... dhe kanë patur një urdhër, një minutë, ose prokurorët i kanë patur në dosje dhe gjykata, dhe i kanë fshehur. Se s'ka mundësi, operacionalia nuk mund të në një tavolinë. Jemi okej. Okay. Shiko, ti do t'i thuash regjistë që të heqi 4 nga ne, ose 3 nga ne, dhe ngelin 2. Ulsi Rama ka dhe ndonjë spjegime e kanë thirur, jo. Në çështjen është folur dhe në fillim që është i përfshirë Ulsi Rama, është një person tjetër, që po edhe ai si Ulsi Rama ka ardhur në Amerika, që është në atë moshë, që është shumë e flokë shkurtra. Janë bërë disa kombinata. Amerika ka ardhur është politikano? Nga, nuk është politikano, jo. Nuk është. Edhe Ulsi Rama është politikano, jo. Jo, më jo, Ulsi Rama thuaj si vllai kryeministit, jo. Ulsi Rama është drejtori Gazdemit. Gazdemi është politikan? Jo, jo. Po jo, po ky përmendet për shkak të dramës. Ai është më i rëndësishëm se politikan, nuk Gazi. Amerika. Po Gazi vetë është politikan. Është tani çudia që më bën mua dhe besoj të dalë radhën kolegëve. Tu është pikërisht ky fakt. Skuadra operacionale që ishte nën mbikëqyrjen e gjermanëve. I gjermanëve mbrapa. Si e ka lënë Ulsi Rama? Tani ata kanë filmuar, kanë fotografuar. Nëse ata e kanë një foto ose një filmim, ata do ta nxjerrin dhe do ta shohim. Është ky Ulsi apo s'është ky Ulsi? Se Ulsi edhe po të ketë parukë. Ka për masa që nuk i fshet dot. Është gjatësia. Se aty jepet vetëm 45 vjet. Duke i hipur 7 herë nuk do ketë 7 herë parukë. Po ka një element që suhet pra, sa i gjatë është. Fot mosha. Basketbollist, pra nuk është don. Bushat mosha. Dhe kalojm, jo, do kalojm pas, të lutem. Dhe kjo që do, pra, kjo është gjëja që mua më bën çudi. Megjithatë, për mua ajo çështje dhe ai hetim në atë kohë u vënë në lëvizje nga autoritetet gjermane, autoritetet shqiptare u munduan aq sa mund bënin ato, të bënin në ndër gjykundi. Ajo çështje nuk shkoi deri në fund, nuk u zbërthye gjithë linja, sepse thash, ishte një organizat shumë e fuqishme. Dhe për këto shkaqe, besoj që aty brenda ka dhe pjesë që çedojnë. Por gjithsesi, duhen prova të plota, thash aty janë fotot dhe videot, që ato tregojnë që Artore kush është, me kë kemi të bëjmë.